Mbi 18% e sipërfaqes së vendit konsiderohet zonë mbrojtur. Sipas Ministrisë të Turizmit dhe Mjedisit, Blendi Klosi, prej 3 vitesh trajtohet ndryshe dhe është vendosur në shërbim të turizmit. Betejë e Ministrisë së Mjedisit për mbrojtjen e këtyre zonave dhe sidomos për një nga betejat të cila para një vit e gjysë quhej betejë krejtësisht të humbur me zhvillimin e qëndrueshëm të industrisë së heceve të vegjël apo mundej në zonat e mbrojtura, sot padyshim ka një rezultat spektakolar. Nuk ka mas kërkesë, pra është arritur të kuptohet që zonat e mbrojtura janë zonat e mbrojtura. Në zonat e mbrojtura nuk ka më veprimtari ekonomike të cilat i dëmtojnë ato. Në konferencën për mbyllëse të projektit më të madh të Bashkimit Evropian në fushën e mjedisit Natura 2000, ministri Klosi tregoi se këtë vit çdo zonë e mbrojtur do të pajiset me pasaportën e saj. Pse është zonë e mbrojtur gjithë se cila zonë? Kush janë arsyet që ajo pasqyron një potencial ekonomik dhe vlerë të vërtet? Kush janë koordinatat e plota që të mbyllet përfundimisht ky evazion dhe kjo agresiviteti ka shik këtyre zona, qoftë me hecet, qoftë me guroret, qoftë me industri tjera, të cilat nuk kanë më vend në këtë pjesë Shqipërisë e cila është zonë mbrojtur. Rezultatet e punës së bërë, ministri Klosi tha se janë përkthyer në rritje të numrit të turistëve që vizitojnë zonat e mbrojtura në vendin tonë.